Tash jemi kthyr në studio, preksa histori jemi diskutu për diçka të mirë që na lidhet me verën, energjinë e mirë. Në fakt ulqini mezi po i prat. Ditë prej 30 prillit deri me 4 maj sa kohë mbajtë se si më gabim, po për detajet e të saktësisë është këtu Genci me na fol. Genci, mirë se na ke ardhur. Tek zona falënderit për ftesën, shumë mirë po ndjen ashtu studio bukur edhe kena më klasë kësmet në weekendin që po vjen. A u bo gjithë ka gati, tash, se nga kanë bejt pak dhe të prej... Para se me hynë studio, mi dërgun edhe disa fotografi dhe video, e pash që skena dhe zërimi, pra se pjesa e fundit e krejt organizimit është në përmbyllje, edhe që po i bjen, dhe të premë të nështë gjithë shka gati, mas edhe skena po kryet, edhe i organizatorët... Që dy mu jena të umarë më organizim. A keni po huk, shto e më fond, tash ma se poate dhe skenën të u liru. Po, si kena pun të ndame, i zonë dikush umarë me skenë, dikush për shemë me pjesën e medjave, ose me programin artistik, dikush me ato, i kena nda pun të ma herët, edhe tash si duket ma gjithë qka është afer për fundime saj për ketë organizimit për jas derin zhë, kretë qka për nëmbet është shtunën me fillu festivali, me shku gjithë qka mirë për shpresojmë, koha kështë me qene mirë me djelë. Në fakt, një marketing i mirë ju ka bo, nga që njërës t'i kanë kap emocionet e MyFace-it këti vite, ka harë. E kena diskutu ndështë apre shkurtit, ka njërë që e diskutojnë edhe presin edhe që shka me njësë. Êshtë interesant si t'kallojnë në festat të vitit tri të pavarësisë se fillojnë këto pytjet që ka me pasë si vjen MyFest. Në sa tërë mendojmë se që ka me pasë në MyFest, pra në muaj në shkurt, kemi fillu me pregaditjet. Êshtë vërtet që edhe tash, pra dhe jave në fundit, njerës të kanë fillu së lëmës me bëtë presionin, me nëzës për presë me artë për një me, ka fillu që një muaj, o, hajde ma MyFesti, hajde ma MyFesti, për arsye se kallojmë te për mirë, po përse këtë qenë edicionet e kallume e ke pasë se qfar ambienti mirë është, qfar pozitivitet është përndat edhe gjithmonë tu përkujdes me nga përcjel me një muzikë mirë, pra me DJ performanca, me live act, edhe krejtë këtë mas një përmbyllë një farloj knatësijet e cëla pëmbat në Ulqeno Hotel O'Tran, pra në MyFest. Edhe kësa i radhe ka dojnë, paka shumë jënë publiku kushka me marë pjesë për line-upit, të rëgënë adhe neve për shikusë të këto. Atërë, si vjetë ka rrisi saj përketë line-upit për dalim për viteve të kalumë, arsia pëse takohemi 2-3 mujë ma erët është kjo se qka po bojmë si vjetë rrisi, qka po ndryshojmë. E si vjetë saj përketë live performance ose live act, kemi marë për hirtë parë këngëtarë, cëllët janë eminentë, si shtu me thonë, të cilët e dominojnë tregu në Kosovë, është këngëtarja R&B Kida, edhe reperi Buta për hip-hop edhe për trap. Me qëllëme kemi bu këtë përzgjedhje që pak me ndryshu prej viteve të kalumë, ku ka pas veç e DJ performance. Po ashtu si vjetë është edhe Denik Prizrenit, që ka qenë edhe vite në kalumë, pak prej zhurmës me pushu, se nështë ka me pas zhurmë edhe elektronikë. Po ashtu është edhe në Sema Gjuni me Artë Lokaj, të cilët i njojnë për performansat të tyre, po ashtu shumë skenik, kanë këtë vjetra shqip, kanë këtë anglisht në verzionin funk-off edhe jazz. Po ashtu nësimi me Artin edhe me DJ Eros e kanë pregadit edhe një set për shokun ton të ndjerë Erinin, e cili pra ka ndru jetë DJ para disa muajve, edhe do tjetë kështu një set i dedikuar vetëm për Erinin që titulohet Erin Go Dance in Heaven. Kjo është saj përket live act apo live performance. Ndërsa nga DJ-at, si vjetë, pashtu kemi bërë ndryshime, se gjithmonë MyFest-i të dashme i promovu artistet të rinjë edhe DJ të cilët performojnë në diskoteka apo në kafiteri të ndryshme, e nuk ju bjen ashtu para masës, po të me thonë para 7.000 vetave ose 10.000 personave. Ose në një festival t'il, këtë ashtë. Ose një festival t'il. Pra si gjithmonë që kemi promovu DJ-a, edhe si vjetë është DJ Max, DJ Wise, DJ Yaiki edhe Dandara, janë DJ të cilët të do të performojnë për herë të parë në MyFest. Si emra, kush do të që frekuenton jetën e natës i njef, edhe klabat apo diskotekat, e si vjetë do t'jenë edhe në MyFest, pra nga DJ-at vendor, po ashtu është dhe DJ James, i cili për ata që dojë muzikë vjetër, 70s, 80s apo 90s, është DJ James, DJ para lutës, është ai prej kohët Queensit e tjerë, edhe nga jashtë është DJ Bobby nga Maqedonia e Veriut, DJ Illegal, DJ Illegal është performu si Afrobeats për herë të parë pra në MyFest edhe në rajon, për mdohë këtë s'kum pas që ka DJ që performojnë Afrobeats Whiskey the Style, kështu që është i risi, edhe Sam Thomason, ADM, a i performon Tomorrowland, Tomorrowland është festivali ma i madhë në bot i elektronikës, edhe a i do tjetë pra në për herë të dytë, faktë se 2018 ka qenë për herë të parë, do tjetë për herë të dytë në MyFest. I kam bejt me qafë, po tash kjo edhe po kryot një farë lifestyle-i atja kur shkojnë, edhe me pritum ju këty normalitetit, se qashtu i në energjin. A di qështë në pjotë thamë, se hanë e martë e o pëshem, është Bajrami edhe dita e punëtorve.
e krejt shefave, për ju bëj thirje, po. Për shfrizësh dhe intervjisë që jep janë edhe të mërkurën për shemë, se të martën për fundon maj festi. Edhe të mërkurën duhet më këty, po bele kur të kthej, le të përshoj pak që me mujtë me dalë, ajë të premë të punë. Në fakt, po, knaci, edhe mira krejt kësaj është që e thomë, muzika është prej asaj që nuk ka nevoj për përkëthem botresht, është gjuhë e krejt botës, edhe për të qëtën me uthu në për kotë ndryshme, tash. Body language, pra, gjuhën e trupit që e për cilë muzika nuk e për cilë kërkush tjetër, edhe kjo të e ufron një farë knacije, e kur jashton kësaj knacijës, ulqinën, detin, hotelot rantin, kohën e mirë, infrastrukturën, pashtu ka me pasë, beach games, gjana tjera, atër këto vishme për të ka një vikend të mirë të cilët arsuja pëse është një maj, dita pushtimit punëtorëve, na i kena bo, pra që ato ditë me u relaxu edhe me mujtë më knaqë, ta është kemi mbrinë edicionin e 13 të maj festit, edhe po pikrështë ajo që pëthu shumë mirë, body language që e për cilë muzika, ty ashtu ta është edhe këto tjertë, pjesë tjera me cilat na miremi, në pas një vikend që këtu shumë të mirë. Në fakt, edicion i 13? I 13, jes. Edhe, kure krasën i prej fillem tash? Edicion i parë rëkon me 50 veta. Okej. Edicion i parë rëkon me 50 persona dhe ka qenë spontanisht, për këtë arsye edhe vazhden me qenë lëqen, ka qenë i vikend, a shkojmë, shkojmë. Edicion i dytë jënë botë 200, 500, 600 dhe gjithmonë ka shku të urrit numre, dheri 2014, kur kemi fillu me shku big, pra me bo taman festival, se ka qenë kështu festival ma privat, pra vetëm për ata që flejnë në hotelot trans, kemi ofru bileta auditore as kur gjo, e tash maj festi pra ofrën edhe bileta auditore, bileta me fjetje, pa fjetje, këto të cilat për besoj kena me i diskutu pas taj, edhe u bo kështu festival i madhë edhe, po, mirë, u knasim se di unë i mezës për presën të kalëzit drejt, edhe njerës krejt për presën martë, shtu në... Fakt, aj që pëndualim e të bileta, tash, të regona që ka shku, se përveç që kemi pas postën në rejtë sociale, jo në informu paka shumë rrëth kësaj, ti spjegoj me detaj, se që shkon krejt. Fatë këtësësht, pardje ka përfundu Early Fish, e cila ka qenë 79 euro, të shmimi promesional. 79 euro ka qenë nata për person, tash është 99 euro nata për person, po që ka përfshin aty, është bileta e festivalit, është mëngjesi, dreka dhe darka, pijet i kitë palimituara, edhe alkoholike, edhe jo alkoholike, po ashtu shfrytëzimi i pishinës e brendshme, pishina jashtë që është risi, është gjakuzi, është sauna. Pra gjakuzi, sauna, pishina jonë ma shumë si rigenerim i një natët cilën ti mund është me kalu dhe rinorët e vona, që është mëngjes, e ki bukën, e ki pra krejt këto të hekta që thash, edhe këto mund është me shfrizu për relax që ma sanej me qenë të në gjendje prapë natën e fillu dhe një prej fillinit. Edhe ma ndej bileta tjera, kush nuk mund të ndoshta ose i hup koha, a mund të me marrë dhe tutja? Po, se kam bet një numër shumë i limitum i dhomave, kështu... Shumë pak kam bidhoma të lira, pra me shmimi 99 euro është, dhe bileta tjetër 50 euro. Kjo përfshin po ashtu biletën e festivalit, pijet i kitë palimit, dhere në ora 23 alkoholike dhe jo alkoholike. E saj përket ushqimit, për ata të cilët pra nuk i kam biletën 99 euro, këta mund me shfrytëzu barbecue, pra ushqimin nga skara, po ashtu dhe tavolinë suedese, e cila ofrohet nga hotel Otranti pra aty. Kështu që me 50 euro i hek pijet e hek biletën edhe ushqimin nga skara, ndërsa me 99 euro e ki tek mëngjes drejkë dark, pishina jashtë në sauna gjakuzi krejto që thash, edhe qasje në krejt skena edhe me pa të i përformu krejt ata DJ dhe ata artista live. Va, kjo veç pajt, me krejt këto e nuk... Po dhe se i të shumë festival, adin është ta kërdo dikush 99 euro nata për person, për pushim, ndështë ta shmim tjetër, për kur përshkon festival, është pak ma ndryshe edhe është komoditetit që të ofrohet aty, infrastruktura, shoqënia, koha mirë që përna premton kësaj here edhe knaci, për këtë arsye edhe është festivali i knacis, shto e ka pra si sinonim maj festi. Një motë e festivalit, festivali i knacis, po qësh mësë më knaqë, pak që jemi të i pa edhe në dalja, një tizar arin këto super energjek së shtarë. Ministri Knacis, pra këtë kjo energji pozitive për sielët prej ti. Arin edhe me kohën shumë lohu, e koma të përshypjen që e njës dika kapët që... është në vërtet, arin edhe gjura, pra janë mësit e festivalit, të cilët pra nën stop nabojnë gjurë me mikrofon, kanë janë naboj ka pak nervos, për në ashtë, s'ka lirëmje, pra në që mire me gjithë pjesën organizative, jo hajgare, pra në stop e majnë atmosferën në hajt në altë, kjo është të përparsia e Ministrit Knacis e dhe gjurës, të gjithë atyne që performojnë në MyFest që 13 edicioni, pra që shpëshini edhe vidot, kjo është natën që ka ndodhë,
edhe ditën si vjetë Risia e parë dhe të ketë pool party. Okej. Pra ma herët nuk ka pas, pasi që ka qenë pishina brenda, si vjetë hotel Otranti e ka dhe pishina një ashtë, me disa palma shumë bukër e kanë regullu, mundin e me pa në Bajnë Bume i Fest në Instagram, është në pool party Risia e parë dhe Risia e dytë after party, ma herët nuk ka pas. Aftera Bambuja, kur u krynë ora 3, u krynë ora 3, si vjetë ka me pas edhe after party, normal me zonë matullë, tjo është zoni i naltë, po kush është interesu me vazhdu, pra pool party, shkuma party, beer pong, beach games, volley games, krejt këto, pra janë në MyFest, gjithmonë vizatime në përtyra, janë njerës të të që të vizatojnë, është që me pije, knaci. Edhe me mbush bateritë, më ndej për me vazhdu periudhën tjetër. Me vazhdu, pra, qatë energjin pozitive, bele, me vazhdu kur këthet njërin punës në përdiqëmëri. Gjenci, për këto informatat, njërës mundën një gjejtë në rrjetet sociale, për tutje, qëka to? Po, për kush do një blej biletat në Bambu me i fest, po ashtu në kafiterin Bambu, në Proka dhe në Madox, pra këto e në tri kafiterit ku njërës mundën një blej biletat, edhe mund më shkrujt në Instagram, në DM, në Bambu me i fest, ose Bambu Barku, ata ma letë që e kanë qasjen. E gjenë të shumë knaci, me të pasme pol për festivalin e knacis. Falem derit shumë, ishte knaci edhe për mu. E shimi atje, për krejt shikust. Falem derit shumë.